Namazi është i fundit adhurim që do të praktiset nga musliman për para se të ndodhë kiameti. Ndërka që namazi është i pari adhurim që do të pyetet njeriut në ditën e gjykimit. Nëse ai është në regull, edhe logaridhënia do tjetë e tjilë. Dhe të hedhim një vështrim mbi domethënien e këtij adhurimi kaq të rëndësishëm në fenë tonë. Namazi është përfaqësuesi më gjithë përfshirës e gjithë adhurimeve. Ndërkohë që Kurani e përmend adhurimin si arsye të krijimit. Unë nuk i krijova xhinët dhe njerëzit për tjetër posa të më adhurojnë, thuhet aty. Namazi është një lidhje drejt për drejt me Zotin dhe njerëzit, një përmendje, një lutje, një përgjërim i robit ndaj sunduesit të tij. Mbi të gjitha namazi është një urdhër i Allahut. Fal namaz për të më përmendur mua, thot Allahu. Përmes këtij rituali, njeriu shpreh fizikisht dhe kuptimisht se i prulet Allahut për të mos ju prulur askujt tjetër e për të jetuar me dinjitetin që i takon si vepër arti e krijuesit të gjithësisë. Sikurse njeriu është një shembull i zvogëluar i gjithësisë, po ashtu namazet janë një indeks gjithëpërfshirës dhe i ndritshëm i shëllëmëlojshmërisë së adhurimit dhe një hartë e shenjtë që tregon të gjithë nuancat e adhurimit të gjithë krijesave. Duhet theksuar se Allahu nuk ka nevojë për adhurimin e njerëzit. Dobi nga kryerja e rregullt dhe e pastër e adhurimit ka vetë njeriu. Ne adhurojmë Allahun sepse ai është krijuesi dhe meriton adhurimin më të sinqertë. E adhurojmë si falënderim për çka na ka dhënë, kurse shpërblimi në xhenet nuk është fryti i adhurimeve tona, por është mëshirë dhe mirësia e pafundme me Allahut. Koha e namazit është periudha më e bekuar e njerëzit. Vetë namazi është miraxhi i besimtarit. Mjeti mi shpejt dhe mi sigurt i afrimit me Zotin, është busulla e zemrëve besimtare, është burim prehje dhe qetësie mes dallgave të trazuarave të jetës së përditshme. Namazi është gjithashtu rruga për të qenë në ditën e Kiametit me ballin e larë, me vështrimin e ndriçuar, me shenjat e abdesit dhe seçës në përgjumtyr, me ndërgjegjen e kulluar, me dëshirën për të soditur surprizat që i gjithëmëshirshmi ka përgatitur për të vëmendshmit tek këtij adhurimi kaq kuptimplot. Muhamedi alayhiselam na mëson që t'i shtojmë duat dhe t'i zgjasim momentet e sejdës për uljes së plot që kemi përpara krijuesit, sepse momenti kur njeriu është më afër Zotit është pikërisht ky çast. Faktin që Allahu namazin e urdhëroi drejt për drejt dhe jo nëpërmjet një ëngjëlli tregon rëndësinë dhe kuptimin e këtij adhurimi për jetën fetare dhe shpirtërore të muslimanit. Profeti Muhammed alayhiselam e pati cilësuar namazin si shtyllë të fesë, që do të thotë se shtylla kryesore mbi të cilën qëndron ndërtesa e fesë islame është namazi. Ai pati shkuar më tej duke thënë se namazi ishte drita e syve për të. Namazi që kthyer në pasion, në dashuri dhe në prehje për të dërguarin Allahut. Sa herë që ndjehej i dëshpëruar, ai merrte abdes e lidhej në namaz. Aqsa ndonjëherë kalonte kështu orë të tëra. Ndonjëherë i mpiheshin e madje i fryeshin këmbët për të qëndruar gjatë namazit natës, që ai kishte kaq shumë për zemër. Namazi është preteksti më i sigurt që të shon në shpëtim. Me të vërtetë janë të shpëtuar besimtarët, të cilët janë të përkushtuar në namazin e tyre, thuhet në Kur'an. Namazi që përmbushet me përqendrimin e vërtetë e largon njeriu nga ligësitë dhe e çon në shpëtim. Padyshim, namazi të largon nga paturpësia dhe ligësia. Sigurisht të përkujtosh Allahun është më i madhi adhurim. Allahu e di se ç'bën, i thuhet në surën Ankebut. Vetdija e adhurimit që po kryen dhe përballë kujt gjendesh i përfton dimensionin e vërtetë namazit, si dhe siguron një begati të paçmueshme me fjalë.